Pra vlezër të dashur, një shembull të thjeshtë. Subhanallah. Ti ke arritur tek semafori kuq. Dhe ti e din mirë, ti e din shumë mirë se të shkelurit në semafor të kuq ka dënim. Po dhe? Po mirë, po e shkele semaforin e kuq, po nuk të pa kush. Po të pa dikush ta shkruajti një dënim, po ti e gjete një të njofshë me fshine. Semafori kuq i ahiretit s'mund ta fshin askush. Nëse ti hin në semafor të kuq të ahiretit, do në thot në haram, ta dish që nuk ka kush e fshin atë gabim. Ndërsa gabimet që bëjnë njerëzit, pse po i bëjnë? I bëjnë njerëzit nga ajo se kanë dhe të njofshëm. Rinë njerëzit presin semafor, të kalet, të qilet semafori, kur vinë njoni, hec. E, babush e birën, shkoj ki. Hajtë, shkojn ki. A më dhe ta gjej bela. Ose ashtu ose kështu. Por i mbashtron njerëzit njofësia. Andaj thuhet në herë këtu të ne dikundi, atje në Sobraqaj kishin që disa leje që jo kanë marë njerëzive që kanë bë gabime. Edhe në mbas dite, ai shefi normal e kishë pa fjokën plot me leje që va kanë marë, që kanë gabu. Kur shkon sabah kishë med veç një. I kishin marë krejde me intervenime. Veç një kishë med. Kur shkon një fukara ta marë, thot, kështu më kërna, kur e mere, kur e shef, thot, asë në gjete dhe ti do një të njofshëm si ato qirët, thaj, unë e skam, thaj, na mere, me si kanë marë, krejtë hece dhe ti. Pa, i marën dhe, këtu dënjosh, kësë samafori dënjosh, ti mund të shkelish, por samafori në ahiretit, a e shumë problem, andej, shenjat, vija e plot, samafori, jonë thjesht shembuj, sa aj që ka bindje, se ma të dënohet, pra këtu të ne është ndryshe, shkon përëndim. Ja, gje stafalin, a gje stafalin, pra dhe njerëzit gjonë ma preciz, a gje njerëzit tonë, a di satë urtë, satë mirë, satë edukumë, parkinin, parkon mirë, e bonë, psebe, ha, këtu së të pisëm, këtu s'ka të njofshëm. Kur këtu pas ka raste që nuk të vlej ka i njofshmi, por në ditën e masherit, kush ka me të ndihmu ty nëse ti ke gabu, përveç pendimi, ta ubjat e Allahu Dhul Gjelal, nëse i ke hinder hak dikuj, duhet marsh halalëk, se Allahu Dhul Gjelal nuk ta fal, nëse nuk ta fal vëllaj ytë.